Kam në studio Clementine Milen, pedagog në Universitetet Europian Tiranës. Unë falenderoj shumë që këtu. Unë kam lexuar një doktoraturën tënde rastësisht. Tema e doktoraturës ka qenë Kafsha e pabindur e pushtetit. Është një titull që e ke gjetur vetë? Po, vetë. Është titull që më ndrojë shumë. Edhe më trojë shumë argumenti, edhe unë do të doja të flisim pak një 25 minuta rreth kësaj teme, me cilën ti në doktoraturën të ndë e marë në mënyrë, le themi, akademika. Nuk besoj se ai libër është material për të rënë në duart e njerëzve të thjeshtë. Jo në atë formë, por ndoshta i përpunuar, sigurisht. Ka shkuar mendja ta përpunosh? Po, tjetër. Në një moment të dytë besoj se do vi në një formë, si thua, më të përshtatshme edhe për një lexues jo dhe aq ekspert. Po, temën e doktoraturës e ke zgjedhur vetë? Po, patjetër. Zakonisht shumë ndodh, e zgjedh vetë robi. Domethënë është normale të ndodhi kështu. Jo, po mirë, të hym në themën e diskutimit, do ta fillojmë me pyetjen më të rëndësishme, dhe që mund të bëhet në këtë diskutim. Ç'është pushteti për Clementine Milen? Pushteti për mua është një lloj mediumi, një lloj mediumi që bashkon dy gjëra ose dy njerëz ose dy grupime që përndryshe do ishin të pabashkueshëm. Pushteti, domethënë në këtë sens, është ashtu sikundër është paraja që bashkon shitësin me blerësin, apo ku dion siç është, po themi, arti që bashkon artistin me ardarsin. Apo besimi fetar që bashkon librin e shenjtë me besimtarin në fundit. Edhe pushteti, në këtë sens, është një lloj mediumi, pra që ndërmjetëson ose bashkon kë pushtet mbajtësin me ata që nuk e kanë pushtetin. Ti, për shembull, politikanin me kujtun elektoratin. Te doktoratura që ti ke shkruar, tek teksti ti merresh me pushtetin politik. Po pas të shkojmë aty, mua më intereson edhe pushtetin përgjithësi. Ti vetë ke pushtet? Pushtet po. Sigurisht që kam. Një lloj pushteti individual mund të quhet. Mbi kë? Mbi njerëz, për shembull, mbi studentët e mi. Unë kam pushtetin që të vendos apo jo mungesë, për shembull. Sigurisht pushteti im kanalizohet përmes rregullave, rregulloreve etj. Në këtë sens, ai do ishte pushtet që vjen prej postit. Është janë rregullat që e kanalizojnë pushtetin apo që e mbajnë në formë, le të themi, jo abuzive, apo është ndonjë lloj disponimi jot që ka të bëjë me moralin, me shikoni, po flasim për e para punës, mund të bëjmë një dallim midis pushtetit të zhveshur, që do thotë pushteti që është, si më thën, edhe ushtrohet për te dhe pavarësisht gjitha rregullave, ligjeve, normave, rregulloreve që ekzistojnë, dhe nga ana tjetër është pushteti i cili është i kushtëzuar prej pikërisht këtyre ligjeve, rregullave, normave që ekzistojnë në një shoqëri. Tani, pushteti im është një pushtet i kësaj formës dytë, pra është i kushtëzuar. Mirpo, ne nuk mund të themi që ose sigurisht mund të imagjinojmë nga ana tjetër edhe njerëz që kanë pushtet të zhveshur pikërisht prej këtyre normave etj. Për shembull, pushteti i kriminalëve. Pushteti i një grupi kriminal, për shembull, është i zhveshur pikërisht nga ligjet, nga normat, nga rregulloret, të paktën ato që njihen edhe pranohen nga popullsia në tërësinë e vet. Është një shprehje e Lordit Acton, edhe ai përmendet nga të gjithë, domethënë si një frazë aksiomatike. Pushteti korrupton, por pushteti absolut korrupton absolutisht. Ti e beson këtë gjë? Sigurisht që e besoj. Kjo nënkupton, domethënë është një thënie e një mendimtari liberal dhe që është bërë moto pastaj e liberalizmit në fakt. Pra se edhe e frikës që kanë liberalët kundrejt pushtetit absolut dhe prandaj edhe pastaj janë gjitha ato tentativat për ta ndarë pushtetin, mos jetë në duart e një njeriu të vetëm, sepse mund të abuzojë ky person me këtë, mund ta ushtrojë në mënyrë arbitrare etj. Mendoj që shqetësimi liberal është i bazuar. Pra, është rrezikshme ta lësh pushtetin, të gjithë pushtetin në duart e një personi të vetëm. Sepse njeriu ka atë, si thua, predispozitën për të përfituar pa marrë parasysh interesat apo vlerat e tjerëve.
Këtu në Shqipëri, Klementin, unë shoh shumë njerëz që janë të prirur të besojnë që ndonjëherë është më e rëndësishme një lider që dhunon rregullat se sa rregulla që pengojnë liderin të marrë vendime të mëdha. Edhe vore që njerëzit parapëlqejnë liderin e fortë të rëndësishëm, ndonjëherë që edhe në kokën e tyre e shohin një lider që ka qëllime shumë të mira. Edhe e parapëlqejnë këtë lloj lideri në raport me rregullat, apo me normat, me ligjet. Kjo është, domethënë, është vërtet, është një vëzhgim që ju keni e bëni me drejtë, por për mua kjo tregon këtë gjë, domethënë, kur parapëlqejet lideri i fortë, nëse i kthehemi teorive tani, nën kupton që parapëlqejet një lider karizmatik, siç do thoshte një teoricien i shquar si Max Weberi. Pra një lider karizmatik i cili ai e di se ç'bën. Ai e di ose shem më qartë e më larg se sa të tjerët, supozohet gjithmonë. Duket sikur ka një lloj hiri që i është dhënë nga ku diun Perëndia apo nga ndonjë fuqi mistike, është bekuar një lloj dhuntie që e ka vetëm ky lider. Tani çështja është këtu. Kur ne besojmë tek një lider karizmatik, kur preferojmë atë përkundër pushtetit të kushtëzuar nga kushtetuta, ligjet dhe posti, çfarë do thotë kjo? Po kjo do thotë që ne kemi një dëshirë të fortë për imitim, sepse liderin karizmatik ne duke qenë se nuk kemi dot si ai, përpiqemi thjesht ta imitojmë. As nuk e kundërshtojmë, as nuk e kritikojmë, nuk hym debat me të, vetëm e ndjekim. E ndjekim duke imituar. Dhe bëjmë një shoqëri imituese, një shoqëri që nuk reflekton, që nuk ka mendim kritik. Nërsa po thoje këto, mua më shkon në mendje që ti ke në mendje në një udhëzim të caktuar në Shqipëri? Oh, jo vetëm një. Prandaj nuk po përmend emra më mirë. Po dëgjoj, i përmendur emrat. Apo të komplikohet statusi edhe? Absolutisht, komplementohet. Nuk ka asnjë problem që se i përmendi ju. Jo, të marim Ramën dhe Berishën, se këta duken si më karizmatikët. Unë nuk e dishtë më thënë karizmatikë. Oke, hiri, figura e hishme, që imponohet me hieshin e vetë, vetëm kaq, cilësit jarë zakonshme. Pra, të tjerët janë të vdekshëm, normal, këta janë si Messi, si Ronaldo, pra, bënë qudira. Bënë gjera që tjerët si bënë dotë, shojnë aqë largë në të ardhmen, ka një vizion të tillë që të tjerët se kanë. Supozojnë njerëzit e, si thua, popullsia në tërësi. Është krasimi që bëhet pa drejtë sepse Messi dhe Ronaldo bëjnë me vërtet gjëra që të tjerët nuk e bëjnë dot. Jo, sigurisht, po. Si thua, merren sikur të ishin si të tillë. Po, për ty Rama dhe Berisha e meritojnë cilësinë karizmatik? Shiko, një lider karizmatik nuk do të thotë lider i pagabushëm. As që vepron domosdo në të mirë të situasht mirën publike e mëra dhe mëra. Në këtë sens, për shëmbull, edhe ku di unë, Napoleoni ka qenë lider karizmatik, edhe Hitleri cilësohet i tillë, pra edhe personaje situasht mikse, po edhe negative në historinë e njerëzimit, konsiderojnë lider karizmatik. E rëndësishme është që ata i bënin për vete masat, situasht kishin shumë pasues, si kundër mund kishin edhe njerëz që urrenin për vdekje. Tani, Rama dhe Berisha mund duket se e plotësojnë këtë kushtin e kanë plotësuar, pra kushtin e të quajturit lider karizmatik. Pastaj përmbajtja e veprimeve tyra pozitive apo negative për mirën e vendit është për të diskutim tjetër. Po ti karizmën e shef se një cilësi domosdoshmërisht negative, me fjalë ti do Jo. Nuk është domosdoshmë negative, por ama ka gjithmonë riskun që ne nuk e kontrollojmë dot. Nuk e kontrollojmë dot mendimet apo qëllimet liderit karizmatik. Jemi si thua në mëshirë ne ku diun e këtij personi. Ndërkohë që në rastin tjetër kur neve nuk si thua nuk synojmë që të drejtojmë një lider karizmatik, por nga një kryeministër normal, nga një president normal që i bindet kushtetutës, ligjeve, përshkrimit vetë punës, me radhë, aty kemi ndoshta nuk kemi këtë besimin e madh që ku do na çojë, po të paktën e dim që s'do na bëj shumë keq. Në fjalë një lider normal që i bindet rregullave e ligjeve kushtetutës, po që është i mërzitshëm, nuk të imponohet. Me ti do ta preferoje këtë në raport me një lider karizmatik që bartet edhe rrezikun? Unë në fakt do preferoja që të kishim një miks të dyjave.
praktikishim një lider i cili gëzon edhe një lloj karizme, po nga ana tjetër di dhe të vendoset ose të qëndroj kryesisht shumicën e rasteve brenda kornizave ligjore. Jo, të zgjithun çik na shkruaj ty edhe po heqim dorë nga Rama nga Berisha, dhe po marrim Trumpin dhe Obamën. Cili nga këta është karizmatik apo janë të dy? Të dy. Të dy në mënyra të ndryshme, sigurisht po të dy. Ti për cilën do votoje në Amerikë, po ti isha atje? Në Amerikë sot, në qoftë se do ishte Trumpi përballë Obamës. Ndoshta Obamën, po vetëm sepse më pëlqen stili i tij, jo domosdo politikat. Por do të thosh për stilin, kuptoni karizmën. Stili është, si thua, mënyra e komunikimit në këtë kuptim. Pra, çfarë do që ke, çfarë do lloj përmbajtje që ke, mënyra se si e transmeton është, si thua, stili juç. Po kur vjen puna tek idet, kur vjen puna tek idet, ndoshta mund të jem nga Trumpi, ndoshta mund të jem pak më tepër me Trumpin sesa me Obamën. Jo, të kthemi mbrapsht në Shqipëri. Sipas te nga vëzhgimet që ti ke bërë, nëse ke bërë shqiptarët, çfarë marrën kanë me pushtetin? E kanë frikë, respektojnë. I qura vitër, i qepër nga mbrapa, për përfitime. Servilizmi ndaj pushtetit është tipik, mendoj, në shoqërinë tonë. Preferenca, si thash më parë, e shqiptarëve është për një lider i cili ka pushtet absolut. Për një lider i cili ka pushtet absolut dhe e meriton sepse është karizmatik, sipas se thua shqiptarëve, sepse e meriton apo nuk e meriton është çështje tjetër, po them mentalitetin ekzistues. Dhe pastaj sigurisht bëhet një qendër pushteti, ku në krye është lideri, pastaj nobërtarët e afërt, pastaj ca shtresa ose nivelet disi më larg këtyre e pastaj pra gjithë shoqëria fokusohet rreth liderit. Dhe Klementin mund ndonjëherë, më thonë edhe gjithkohon, më vjen të besoj që shqiptarët mendojnë një lideri që e demonstron hapur pasionin e tij për rregullat, për ligjet, për normat, dhe një lideri tjetër që e demonstron hapur, do të thonë natyrën e vet abuzive, po që është karizmatik. Nëse i pari nuk është karizmatik. Shqiptarët preferojnë qartë këtë dytin. Nuk e di pse mendoj që ju keni parasysh dy lider si Rama dhe Basha, apo jo? Më thëmë dhe kam parasyve të gjithë udhëzit politik në 30 vjetë e fundë. Kam parasysh Fados Nano, kam parasysh Ilir Medën, kam parasysh të shoqin e ti, kam parasysh Ramën, Berishën, Bashën, cilë për mua, kështë datën bëja puna, kështë që je safe. Për mua, këta e në lider qartas i abuzive. Këta pushtetin e shovin si lodër të tyre, në argëtojnë, në tonë. Mi po, ka simpatinë e madhe të njerëzve. Po, me gjithat edhe nërmjet tyre, nërmjet këtyre personajëve, ka diferenca? Ka diferenca, apo jo. Pra, disa ndoshta janë më... kanë qënë ndoshta më abuziv, apo më karizmatik ndoshta me se sa tjerët, apo se shështë. Ok, vetëm do të kemë kujdes. Pak të sondajet, na kanë dhën diferenca. Unë kam frikë se mos po barazojmë cilësorin abuziv me cilësorin karizmatik. Jo, sigurisht nuk duhet ta bëjmë këtë gjë dhe nuk do e bëjmë këtë gjë. Por ajo që po them është, për shembull, marrim Bashën edhe Ramën. Me që sot janë ata që po themi udhëheqin informacionet politike më të rëndësishme. Basha duket sikur nuk gabon asgjë, apo jo? Sikur i udhëhiqet nga kushtetuta, nga ligjet, nga çfarëdo lloj norme që ekziston në këtë vend dhe kështu me radhë. Të paktën ky është perceptimi që i ofron popullit, i ofron njerëzve. Pra, nëse unë jam kryeministër, thot Basha, atëherë unë i bindem kushtetutës, ligjeve të këtij vendi dhe do bëj ç'është më e mirë atyre etj. A do e bëj, s'do e bëj, a e ka bërë, s'e ka bërë, është çështje që nuk po i hym në diskutim. Rama nga ana tjetër, në ligjërimin e vet, çfarë ka? Është kushtetuta, po jam unë para saj. Jan ligjet, po jam unë që di më tepër se sa fryma ligjit, po themi. Është fryma ime, pastaj ajo e ligjit.
është një parashikim ligjor, por është vizioni im që shkon për te i këti parashikim ligjor. E me radhe me radhe. Pra kemi një diferencë të qartë që në mënyrën se si pozicionohen në raport me kushtëzimet, kushtetuse dhe ligjore të dy këta lider. Tani, sigurisht, më shumë pik në kuptimin e karizmës fiton Rama këtu, se sa Basha, nuk diskutohet. Po kjo është një diskutimi ndarë pastaj nga e mira publike, nga interesi publik. Pra nëse a është më shumë në interes të publikut që të kemi një lider që bën si di vetë e si do vetë, apo një lider që është më modest, i bindet apo i përullet, ose të paktën shpall që kështu do bëj, kushtetutës e ligjeve të vendit. Kështu që jemi përsëri të diskutimi nëse lideri karizmatik, problemet e përse lideri teknik. Lideri po themi ligjor, racional, pra që si me thënë, konstituat prej postit. Ne, që Basha është ligjor, racional, institucional, është një supozim, sepse... Qëko, ne nuk mund të... Ka një gjë, kur diskutojmë për politikën, duhet të ndajmë qartazi ligjërimin nga, po themi, aktet. Në ligjërim, Basha është i tillë. Besoj e pranojmë që të gjithë që si tu është statuti, ligjet, kushtetuta, janë gjithmonë pika reference për ligjërimin e Bashës. Nuk është e njëjta gjë për RAM, për shembull. Ndërkohë që aktet pastaj janë të gjykueshme të dyve, mund të kemi pastaj probleme në aktet e njërit dhe aktet e tjetrit, kjo është një diskutim më vete. Por shpesh herë ne nuk i dimë të gjitha që të diskutojmë ose të gjykojmë për aktet e politike të njërit e tjetrit. Shumë çka është në prapaskenë, ne nuk i dimë, ndaj dhe vetëm mund të hamendsojmë. Çka dimë ne, çfarë na jepet, na ofrohet publikisht, është vetëm ligjërimi. Prandaj të paktën të bëjmë këtë gjë, të bëjmë një diferencë bazuar tek ligjërimi. Jo, ti vetë përfituron udhëheqësit politikë të ditur. Do i dohet të ditur, ka rëndësi të janë ditur si lider. Po. Jo, vetë dia është një cilësi e mirë për një politikan. Dia apo jo domosdoshmërisht. Po një politikan nuk duhet të jetë domosdoshmë i ditur sepse fundi e fare ne nuk po kërkojmë atë që thoshte Platoni dikur që ishte filozofi e të bënte kreun e shtetit, po themi. Që do ishte njeriu më i ditur pra, por të paktën një politikan duhet të di, në mos të di vet, duhet të di të dëgjoj dijet e tjerëve. Pa duhet të di kur duhet të di që s'di. Siç thoshte Sokrati, unë di që s'di asgjë, këtë duhet ta di çdo politikan. Qofse nuk di këtë, atëherë, pra nuk qofse nuk kupton që është ignorant për shumë gjëra, dhe që për këtë arsye duhet dëgjoj mendimin e tjerëve, këshilltarëve apo ku diun, çfarë do që të jenë njerëzit e mandatuar me këtë gjë, atëherë do ishim në hall të madh. Jo, ti në librin tënd merresh me pushtetin në terma politikë. Dhe si do mos me pushtetin në shtetin e së drejtës, në këtoj që ne me terma kështë më popullore i quenë demokraci, demokraci liberale, demokraci të avancuara. Ti me shtetë të së drejtës, që kupton? Po, në një shtetë së drejtës, pushteti nuk mund tjetë arbitrar dhe abuziv, sepse duhet të bindet kanalizimeve dhe përcaktimeve ligjore, që vinë nga kushtetuta dhe aktet tjera, kodet, ligjet, e kështu me radhë. Pra se tu është, mund të ketë pushtetin një kryeministër, mund të ketë pushtetin një ministër, mund të ketë pushtetin një kryetar bashkie, apo një tjetër zyrtar, por nuk mund të ushtroj se s'do të duhej të ushtronte në mënyrë, si tu është, ekstra ligjore, në mënyrë të jashtë ligjshme, si më thonë. Që do të kënë në kupton të mos përshihet në aktivitete kriminale, korruptive, apo informale e tjere tjere. Po, nuk e di, ti mendon që aty ku ekziston shteti së drejtës, aty nuk ka udhëheqës korruptuar? Ka. Por aty shteti së drejtës ka mekanizmat që të mos i lërë të pandëshkuar këta udhëheqës korruptuar. Dhe ti nuk... mos lejoj që një paligjshmëri të kaloj pa undëshkuar dhe pasaj pasohet nga një tjetër paligjshmëri, nga një tjetër, derisa bëhet një sistem paligjshmërie. Shteti së drejtës është një sistem ligjshmërie, që do të thotë që nëse haset një paligjshmëri, ajo paligjshmëri trajtohet në mënyrë që ata që kanë fajt marrin si thua ndëshkimin për këtë gjë. Jo, ne kemi vende skandinave, të cilat ihen në botërisht janë vende ku ka më pak korrupsion. Norvegji, Danimarkë, Suedi, Finland.
ti mendon që ka më pak korrupsion për shkak të një për shkak të frikës nga ligji apo për shkak të një morali publik? Nuk është frika. Nuk mendoj kurrë që është frika nga ligji. Nuk është se për shembull janë ligjet më të forta apo më të rrepta në vendet skandinave sesa ku diun vendet e MSD-ut apo në Shqipëri apo ku diun në Rusi apo në Kinë, për shembull. Nuk është kjo, është ka të bëj shumë edhe me kulturën, padyshim, e një vendi. Në mënyrën se si thua, ligji nuk duhet shikohet dhe si një gjë që është kundër lirisë sonë. Që sikur na shtyp lirinë tonë. Ligji nuk duhet parë sikur na mohon të drejta, na mohon mundësira, na zhduk lirinë. Ligji duhet parë sikur na mundëson. Dhe është çështje kulturore kjo, nëse ne i avitemi, i qasemi ligjit si një normë që na mundëson, që të veprojmë së bashku, të arrim, këtë unë të bëjmë projekte të përbashkëta, të arrim qëllime shoqërisht të vlefshme të tjere tjere, apo e kundërta, sikur e shikojmë sikur na privon ligji të tjere tjere. Pra është një lloj udhëzimi kulturor që na bën që të qasemi ligjit në një mënyrë apo në një tjetër. Vendet skandinave, me çduket, e kanë të theksuar pikërisht të qasjen duke e parë ligjin si një gjë që na mundson, na është pozitive. Pra. Jo, ka një lloj prezantimi popullor që edhe unë bile kështu e shoh. Gjithkohon që në perëndim kur ndonë, më pëtonë, ka shtetet e së drejtës, apo rule of law, ka, ne mendojmë, kjo është perceptime, mendojmë që ka korupcion, ka lidera ka udhëhesa politikë më pak abuziv se sa në lindje, ku ka regjime diktatoriale, despotike, ku ka satrap. Është vërtet kjo? Në është vërtet. Të paktën është vërtet jo thjesht si perceptim, po është vërtet në studimet. Studimet që janë kryer, studimet po them në politikë krahasuese, që bëhet fjalë për studimin në vendet ndryshme të botës, e kanë nxjerrë këtë konkluzion. Dhe Trumpi i thua është aprioritari më pak i korruptuar për shkak të padyshim, për shkak të faktit që është i limituar, i kontrolluar, më është më pak i korruptuar se sa presidenti kinez? Unë mendoj padyshim që po. Padyshim që po, sepse sepse i ka mundësit më të vogla për të korruptuar pa u vënë re, sepse mekanizmet janë të tillë, është një sistem kompleks, ai sistemi politik i Shteteve Bashkuara të Amerikës, i tillë që nuk mundet dot që njëra instancë, qoftë presidenti, qoftë kongresi, qoftë senati, qoftë ku dion gjykata supreme me radhë, të ketë gjithë pushtetin. Se tu është nuk mund jetë sovrani Trumpi, nuk është kurrë. Nuk është asnjëri nga këto instancat e tjera. Ndryshe në, po themi, në Kinë. Në Kinë, ka mundësi që presidenti kinez të ketë shumë pushtet, të japë atë vendimin final më të lartë, pra të ketë atë sovranitetin që do që ta ketë, ose duhet ta ketë. Dhe, për këtë arsye, më shumë rrezik ka që të korruptohet presidenti kinez sesa presidenti amerikan. Pastaj, kemi të bëjmë edhe me kulturën, pastaj, është dhe çështja se si kulturohen, se si formohen si lider në vendet respektive, pra. Vetëm unë supozoj, Clementine, që regjime si e i Kinës, apo dhe si e i komunitë që kemi pasur ne këtu, një loj, ka pasur dhe sa struktura gardianë ndaj udhëhecve, që i kam bërë të fundit udhëhecit, kënë frikë që të korruptohen. Vetëm një strukturë ka qenë. Ka pas një hierarki, mund këtë qenë i korruptuar u dhejë si madhë, për dhe i jo në termë ekonomikë, ka qenë i korruptuar, sepse ka buzuar në pushtetin e madhë që ka pas dhe ka bërë dhe mizorira. Shikone, tek ka një libër të famshëm të Hannah Arendt, Originat e totalitarizmit. Dhe ajo flet aty edhe për komunizmin, flet edhe për nazizmin, pra për regjimet totalitare. Me që po flasim për regjimin komunist që kemi kaluar ne, po e krahasojmë atë në Kinë tani, e mëra dhe mëra, mund të themi këtë gjë që atë që thoshte Hannah Arendt. Në fakt, lideri në një regjim totalitar si komunizmi, për shembull, ka vetëm një gjë së cilës i bindet, ideologjia. Pra s'mund të dalë kundër ideologjisë. Lideri do bën të gabimin fatal, qofse do dilte kundër ideologjisë komuniste në këtë rast. Për shembull, Enver Hoxha nuk mund dilte kundër komunizmit. Nuk mund të lejonte që të perceptohej sikur e kishte tradhtuar
vijin ose kauzën komuniste, sepse në atë moment do ta zhduknin, do ta shkatronin, do ta, po diun, do ta ekzekutonin në një mënyrë apo një tjetër, politikisht paktën. Të gjitha strukturat e tjera nuk funksionojnë për ta kontrolluar. Ai mund bënte çfarë do lloj jete që donte, siç edhe na është demonstruar, pavarësisht që ne luksin e Enverit nuk mund ta krahasojmë ndoshta me luksin e shumë udhëheqësve politik të sotëm, po është tjetër gjë, është kohë tjetër, edhe po flasim terma relativ. Jo, ti në librin tënd thua një vend, unë po e parafrazoj, sepse nuk janë duke riprodhuar shumë në besnike. Thua një vend që pushteti sa më i dhunshëm të jetë, aq më i paqëndrueshëm bëhet. Ke po, e beson këtë gjë? E besoj patjetër, sepse ka diktatura jetë gjatë që duket se përgjinshtrojnë të. Shumë komunizmi që jetoj 80 vjetë. Kjo zë thotë që... Okej, okay. Shikoni, kjo zë thotë e pare punës, po japi përgjigje, pësa përbëjnë shpjegim. Kjo nuk do thotë që komunizmi jetoj ose qëndroj a gjatë të zëmë Shqipëri, po edhe në vendet tjera të Evropës Lindore, Emiratet Bashkimit Sovjetik, për shkak të dhunës. Nuk është çështja se ishte një regjim më i dhunshëm se sa të tjerët, prandaj qëndroi më gjatë. Po të ishte vetëm dhuna, ky regjim do ishte përmbysur me kohë. Sepse çfarë do lloj regjimi, vetëm pyetet pa dhunë, mund mbjetonte? Ai ka mbjetuar pa dhunë. Po të shikojmë se sa viktima ka pasur gjatë komunizmit, do të gjejmë një shifër me gjithë një numër, si thua, relativisht të vogël krahasuar me popullsinë përgjithësi. Kur them viktima, njerëz që kanë humbur jetën për shkak se ishin kundër regjimit ose u përplasën me regjimin e merave mëra. Tani ideja është këtu që pushteti funksionon teorikisht, po flasim, pushteti funksionon deri në momentin kur nuk ka dhunë. Pra ideja është ose kemi pushtet ose kemi dhunë. Nuk mund të kemi edhe pushtet edhe dhunë. Pushteti nuk mund të jetë kurrë i dhunshëm, ose ka dhunë ose ka pushtet. Pra ti mund ta detyrosh dikë të bëjë atë që ti do, ose përmes mjeteve të dhunës ose përmes pushtetit që ti ke. Pushteti nuk kupton që ti ta kërcënosh me dhunë dikë, po jo ta ushtrosh dhunën. Po e ushtrove dhunën, merr fund pushteti. Kështu që regjimi, për shembull komunist, ka ushtruar mjaft pushtet në Shqipëri, sepse është detyruar shumë pak ti drejtohet dhunës. Vërtet ishin ku diun ato strukturat e sigurimit apo të policisë kështu me radhë, po nuk është se vepronin kaq shumë, kaq shpesh edhe të shtrira në mas të madhe. Çfarë bën legjitim një pushtet? Pikërisht kjo është çështja. Pushteti, regjimi komunist pati legitimitetin e vet këtë deshaftën. Dhe prandaj zgjati aq, po çfarë bën legjitim? Mund ta bëjnë shumë gjëra legjitim, por mbi të gjitha, demokracia bën vota legjitim. Demokracia të bën... Apo ka dhe elementia që të bëjnë? Jo vetëm. Në demokraci është çështja të kesh një lloj, si thosht, krijohet një lloj perceptimi që institucionet politike të vendit janë të pavarura ose autonome kundrejt njëri tjetrit. Për shembull që kur flet presidenti nuk është njësoj si kur flet kryeministri, kur flet kryeministri jo njësoj si kur flet kryetari i partisë, kur flet një deputet nuk është njësoj si kur flet një ministër, kur flet prokurori nuk është njësoj si kur flet kryeministri e kështu me radhë. Putini është legjitim. Putini, ne shohim gjithmonë që protestat e opozitës atje, si thua, shtypen. Kjo do thotë që Putini nuk është legjitim. Kjo do thotë që ose shikoni, edhe legitimiteti nuk është një gjë që është legitim se është legitim. Po është një lloj gradienti legitimiteti, që do thotë është shumë legitim, pak legitim, as pak legitim e kështu me radhë. Putini është në ato nivelet më të ulta të legitimitetit. Mund të jetë, mund prodhoj legitimitet fakti që shumica e njerëzve mund të pëlqejë një diktator mizor. Në fakt shumica e njerëzve janë të kënaqur nga regjimi i atij. Shikon, legitimiteti kjo është në një farë sensi, është perceptimi i popullsisë se pushteti po ushtrohet në mënyrën e duhur. Tani ky perceptim i popullsisë në mund të jetë edhe i gabuar. Popullësia ndoshta nuk e di se ç'po ndodh dhe si po ushtrohet realisht pushteti, por ama ka këtë perceptim. Dhe për sa kohë ky perceptim është, ekziston, atëherë pushteti është legitim. Mund të jetë duke bërë një gjë të keqe në të keqe të interesit publik e kështu me radhë, por legjitim është. Mua më pëlqen shumë këtë diskutim, po më duhet ta mbyllim.
Falenderoj shumë gjithë shikuar. Faleminderit për ftesën.